Rikthehemi në Kino Star. Pak energji konkurentët e Kino Starit. Ha, pra, se shuri tashmë jeni pjesë e kastës aktorëve të Kino Star. Ju premtuam që do të kemi surpriza javë pas jave në këtë format të ri për ekranet shqiptare dhe edhe këtë javë do të kemi të tjera surpriza. 11 konkurrentët tan janë kthyer edhe këtë javë në studio për të luftuar për të marrë dashurinë e publikut, për mbi të gjitha edhe opinionet e mira të juristëve tonë. Dhe ndalemi pak teoria jon, nuk kemi më se si ta mbajmë vendin tënd bosh, Gence janë në studio. Një duar trofitje për Gencin. E dashka shumë me performansa. Çfarë do të bëjë sa ti më thon? O zë çfarë bën, ja? Më rrova të gjithës. Falë si ishe shumë vones. Se nga që po bide dhe që ishi për jashtë, për sërë e ardhë gjithë, kështë fundë dhe masë. Kolaudim në gëndë. Ha, që një që? Që një si do të tumë, që një? Mirë e gëndë. Gëndë, kush gëndë? Gëndë, mi ke për të lef me komentet javën e shkuar, normal që rinë kështë si tutuar. Ha, po në gjeni kush jam i erë. Po pra këmbët, si mbanë si gëndë. Gëndë si ka përmeti. Jo, të vanë ato. Gabim, jo. Jo, këshu një unë, të lutem, mos ma merë. Nga bluza në gjanë, pak. Si rigenci, kush e po si rigenci? E hatri. Kom krysh, kom krysh. Ja, këshuri. Jo, jo, i cimë. Jo, fix për të qëndrimin e ka njësoj, por që zërin jo. Po zërin se i ka kezi, që i kësi më trashur dhe këm nga maska. Okej, ta një vafër. Ti mungon një copë një. Ta një vafër. E gjenë një një kusha, e dini gjithë. Pak a shumë. Do të thotë një pa. A, që për e thëmë. Një të mërë. Një të mërë. Asë jonë ishë më t'i ka emri, prapë. Këtë nga marë. Herjon, Mustafaraj. Apo e dojë Benjecën vetë. Benjecën vetë. Herjonin Avlora. Genci nga përmeti Herjonin Avlora. Një persona shumë i dashur për gjithë publikun shqiptarë, pavarësisht brezit, të njojnë dhe të kanë shumë për zemër, kështu që unë shpresoj që të marrë zemrat e gjithve edhe njerë tjetër si pjestar jurist në Kino Star dhe të konkurentve, pse jo. Mirë se erdhën Kino Star, zyrtarisht tashmë, një antar i ri jurist, Genci ndërkohë e përshëndesim, nuk na është larguar për gjithmonë, ne kemi me një mision shumë të veçantë në Greqi, ka projekte të mëdha për para, kështu që do ta justifikojmë vetëm këtë javë. Genci na ka sjellë një mesazh për të na përshëndetur. Përshëndetje talentet e Kino Starit, Top Channel. E di që kjo e diel ka përqenë një diel shumë sfiduese, të gjithë do luftoni që të bëni më të mirën, kam besim të gjithë ju, por fatkeqësisht nuk do jem pra jush, pasi këtë javë jemi me xhirime në Greqi në projektin që quhet Light Falls, me regji nga Fejdon Papa Michael, gjithë e njohim si kinematografi shumë filmave. Kemi edhe disa nga aktorët shqiptarë këtu, djemë të rinjë që janë moshatarë tuajt, aktrimi është magji. Pra, këtë magji presta shok nga gjithë ju, dhe ju uroj më të mira dhe sukseset. Presim javën që vjen këtu në studio në vendin e tij për të plotësuar panelin e juriston, tashmë të përbërë nga tre antar, por sot do ta kompensoj mungesën e Gencit apo jo? Po tani ta marr vesh unë, thashë se isha vetëm për këtë radhë, çfarë do jem për gjithmonë? Se si? Unë selçoj më karrikën e kuqe. E kanë thënë. A të pëlqen ti? Më pëlqen, kjo nuk e di ku do ulet Genci, Genci le të rrinë kom. Genci do ta bëjmë, do ta bëjmë. Kush është juristi më i keq do rrinë kom? Juristi. Juristi. Do tojmë dhe ne, jo vëtëm juve njëherë. E pra të ne. Do vëtëm bashkë. Ne ke parë Kino Star në dy javët e më pashme, si të shdukur formati, konkurentet, kendo një të preferuar nga e sa ke parë? Po, e pashë edhe më përqiu. Të preferuar tani, do të shojmë këtë ratë, sepse duhet të shikoj konkursimë duhet të rikëshu. Jem mirë, jem mirë. Tani duhet të shofë konkurimi, sepse sot ishte, si që kam veshë dhe bluzën, sot kemi Tarantino, sot. Oh my. Jo, për kështë për Tarantino. Kaj jave, jemi me Tarantino. Me zipo pres, shofë John Travolta, shofë Uma Thurman, sepse kam pasë o fatin të shofë live, jo për në i gjo. Kam jetu janë 7 vjetë atje në Hollywood, për hajde, më së fejmi këta gjona, se duke si më një mangësi. Shkarës vjetë edhe ti, për. Shkarës vjetë e qikë, për lejë për rëshqasin atje. Një gjë që kam unë eksperiencën time si Rozi dhe unë të filloj këto leksionet e shkollës, dhe një. Po unë dhe japë leksionet jetë e jo shkollë. U shkoja në Hollywood dhe bëja audicionet atje, mundosha nga që jam tip të laci, që? E thash, të dukem si në njoni, që në gjak të si kusht, thash, po dukem si Bruce Willis. E, bojsh e kotë, që? Disha në audicion, unë lusha
Eastern European characters, kuptohet, vrasës e kështu gjë, e bëj ato si Bruce Willis në Planjoni. Po tha, o shoku më tha mu, Bruce Willisin e kemi këtu. Po. Në një gjë tjetër. Ne dum ty olla, kush je ti? Tha, kush je ti vërtet? Dhe aty i vura gishtin kokës, edhe fillova të gjej veten time. Kështu që më e rëndësishmja është të gjejmë vetë veten. Kush? Kush jemi ne? Kush jemi ne? Në qoftë se ky show vlen për diçka, duhet të vlej për këtë gjë. Për originalitet, për prodhime, krijime të reja dhe për të cilë talente të reja mbi të gjitha. Unë i kam quajtur yjet e Kinostar dhe kështu do vazhdoj të quaj që të gjithëve, 11 konkurrentët tanë që sot janë përballur me sfidën e radhës, ne zbuloj pak edhe Erioni, shkojmë tek Pulp Fiction këtë herë, nga Quentin Tarantino, është prodhuar në 1994, kur unë linda, me gjithë nuk di në ka një njeri që mos a këtë parë këtë film. Hajna, ja doli, e ndorë kokën. Atëherë, nuk e kisha parë, por e pash, sepse më duhet ta luaja. Pëlqeu filmi, si do duhet? Më pëlqeu shumë, normalisht, por nuk është zhanri që mua më pëlqen. Së stili jot. Unë edhe si që thash jam tek më romantike, më dramë. Do i provoni të gjitha këtu në Kinostarina dhe Arlini jeni të parët të cilët ne do të ndjekim klipin. Unë shpjegoj pak edhe skenën që kemi interpretuar, kemi shkëputur një copës të filmit dhe historisë të Pulp Fiction, ku Vincent dhe Mia janë në një bar, duke diskutuar me njëri tjetrin dhe skena e famshme e kërcimit. Do të shohim se si u keni realizuar fragmente të bisedës të tyre, njëri çift pas tjetrit dhe do ta kemi ndoshta edhe më kollaj këtë herë për të vlerësuar edhe interpretimin e konkurrentëve tan, sepse vijnë pak a shumë të njëjtët karaktere dhe të shohim se si e keni realizuar ju. Ina, kjo është sfida më e madhe dhe më e bukur në fakt, sepse i mundëson për të shpërfaqur më mirë, se duke parë të transformuar këtë personazh në disa karaktere. Dhe është vërtet shumë bukur, është sfidë shumë e bukur. E përgëzime produksionit, ëh. Interesante. Ka diskutime që më thënë që prej fillimit që ky është një prodhim nën Autor Syndet Papa Dimitri Production, kështu që dhe filma që realizojnë, copzat e filmave që ne transmetojmë të realizuar nga konkurrentët tanë janë të prodhuar po nga ata. Ina, ti si unë djeve? Unë në fakt e mora me shumë frikë se radhe dhe jam shumë kurioze të shikoj se si kam dalë. Personazhi, karakteri mijës, ishte një karakter shumë jashtë meje, do më thënë komplet kundër do thoja dhe u mundova shumë të gjej copsat të vetes time. Nuk e di se sa ja kam arritur qëllimit, edhe isha edhe një çik je pak skeptike në suksesin që ke pasur në këtë film. Më vjen shumë keq se isha edhe me Arlinin edhe deri diku ai mundohej shumë të bëni më të mirën. Nuk e di tani se sa ja kemi bërë, kështu që i them më fal që tani. Jo, pse ne ishim bashkë aty. Gabimet i kemi bërë bashkë. Se ja ta shohim vetëm ti apo vetëm unë. Ndjes Arlin që të ndërpres, do duhet që ta shohim që dhe publiku ta kuptojë më qartë dhe ne këtu në studio ta kuptojmë se mbi çfarë po diskutojmë. A ja keni dalë mban apo jo? E shohim tani. Si të duket? Si një muze bre dyllë. Përshëndetje, unë jam Badi. Qëfar të shironi? Atëre të shojmë, biftek, biftek, biftek. Unë do të marrë këtë biftek unë Douglas Sir. Të do të marrë. Biftek unë si e të shironi, të pjekur apo të gjakosur? Të gjakosur dhe do të marrë dhe një kola me vanilje. Në regull? Do marrë një hamburger downward Kirby. Edhe një milkshake 5 dollarësh. Kremin si e doni, Martin dhe Luis apo Amos dhe Andy? Martin dhe Luis. Mos porosit e i gjej një milkshake 5 dollarësh? Krem apo thjesht qumë shmakullore? Kështu kam dëgjuar. Jithin të një bourbon apo diçka tjetër si kjo? Jo.
Okej, okay. Që është për kontrolloja. Në regu. Këthejmë e njërë me pjetë tuaja, falim dirit. A ma drejtë edhe një mua ka boj? Më të marrë është këta ka bojse. Ina dhe Arlin të parët në sfidën e kësa jave. Juria, komente wow. Tuat, me një herësh në për dyshën e parë. Wow, e para jemë më çuditi kualiteti i filmit që pash, duke komplet, sigur ishim brënda një film aq më tepër, sigur po gjëroj Pulp Fiction vërtet, komplimente Papa Dimitri për dashën. Pra ndaj e famë. Wow. Qifti ishte i shkëllqyër, djali Arlini, pas syze ke një, ke disa sy shumë të thellë dhe për tu. 3, 4, 5. 2 ka i, po dhe 2, 4. Po, po pas të 2 të ekstra, dhe ato 2 e kishe shumë bukur ato sy të tua. Ishin komplet dhe për tu, dhe kishe një magji brënda për mua që diçka duke si kur kishe thith në i gjokë, kishe bojgjava. Ja. Dëshira ishte dhe për mundësia. Ashtu, da? Ishte, do më dhëna ishte i gjitha lojë. Se dhe një për të përstatur rolit. Qas bëjnë, po, një dikë të ndoshta. Ina më përqeu zërin, duhet punosh qikë më tepër, Ina. E kështë e qikë qërëse shumë talë, atë e zërin. Më përqeu, ma dredh një mua. Bravo, bravo, i lumë. Unë do thoja që Ina ti po shprejeshe në fillim që nuk jam mirë, nuk ishte afër me, etjere. Unë nuk besoj që rolet janë afër nesh, po ti janë afër nesh, shërëndësi kam për të bërë një rolë, nuk është atraktues, nuk është zbulues, nuk e çfarë zbulon. E bukra është kur nuk është afër nesh. Prandaj bëhet qenia jonë më kureshtare dhe fillon edhe spikat disa gjëra. Aty është sfida. Po, aty është sfida. Dhe unë do thoja që pikërisht nga kjo që nuk ishte afër, ti je çliruar nga përgjegjësia, dhe them se ishe shumë organike kësaj radhe. Ishte mbase edhe ajo që po thoshte Erionin që ti e hollove zërin tek ajo doma dredhësh edhe një mua. Ishte aq organike sa na shkaktoi një të qeshur, ëh, ishte kaq ishte shumë bio. Naturale. E bënu çik me zë si më të trashë, kështu për shkakun si uma, kështu që trashë pak zërin. Një sekond. Ama trashë edhe një ama trashë. E trashe, e trashe. Ama dredhe dhe një cowboy. Ajde, ajde, super. Në fakt doja të thoja që i kam marrë shumë seriosisht kritikat që edhe profesori edhe Jusysh i bët radhën e parë për çështjen e plastikës në fytyrë, sepse vërtet ishin komente dhe kritika konstruktive dhe vërtet në mundova mos të luaj shumë me fytyrën. Në më dhe kur luaja, në një farë mënyre e kisha këtë gjë në mëndjen time. Që doja të ju falenderoja. Lojtë brëndshme, ha? Lojtë brëndshme, nga shpirti. Dilte nga shpirti. U mundova. E kisha qef, Vincentin, e kisha qef, do më dhe... Ha? Po... Në si me ndovë? U ma e kishte me pik pyetje, se e pyet të produksionin. E kishte qef, apo se kishte qef? Se Vincentit nga nga titër Arlinit në këtë ras nuk ndanë rolet e mafiozit. Mi që të e quajmë të realizuar me sukses të sfidë parë, mos arrojmë që juria në fund të programit do t'jap edhe votimin e tyre për dyshen më të mirë dhe dyshen më pak të mirë nga gjithë konkurentët tanë. Kështu që presim dhe atër, vjojë me qiftin e radhës, këtë herë kemi Katerina dhe Kris. Ishojmë. Pra Marcelius më thaj që sa po jë këthyre nga Amsterdami. Sigurisht. Sa ko qëndrove? Pak më shumë se 3 vjetë. U shkoj nga një herë në vit për të qëtësuar një muaj. Seriozisht?
Nuk e dia. Se duhet a dia? Ka dëgjuar që ke bërë një pilot. Ato ishin 15 minutat e mia të lavdis. Çfarë ishte? Ishte një emision për një skuadër agjentësh sekrete femra, që quaj Forca e 5 Delbrava. Çfarë? Forca e 5 Delbrava. Zelbra sepse ishim të zgjuara. Forca sepse ishim një forcë që do të duhet jepje llogari. Edhe 5 sepse ishim 1 2 3 4 5. Ishte një bjonde Somerset O'Neill. Ajo ishte shefja. Zelbra japoneze ishte e specializuar në kung fu. Ndërkohë që vajza e zezë ishte mjeshtre në shkatrim. Zelbra franceze ishte e specializuar në seks. Kush ishte specialiteti yt? Sikat. Personazhi që luaj Revën me kohën e të kaluar në shritur nga aktorët e cirku. Madje dinte aq shumë barceleta, të cilat ja kishte mësuar gjyshi i saj humorist. Dhe nëse do kishin fituar, ata që na mashtruan, do të tregoja nga një barcelet në çdo episod. Dinte një nga ato barceletat. Pa ta mundsin të tregoja vetëm një sepse një episod bën. Ma trego. Është banale. Mos bëj kështu, ma trego. Ty nuk do të pëlqente dhe unë do vijesh në siklet. Do vijesh në siklet? Jo, ke treguar 50 milion njerëzve dhe nuk ma tregon mua. Të premtoj që nuk do të qesh. Pikërisht për këtë kam frikë, Vince. Ti e di që si ishte kjo ajo që do të thoja. Përfundimisht nuk ta tregoj sepse komplikua shumë tani. Vazhdon me Vincent dhe Mia, ndërkohë historia vazhdon dhe për Krisin. Si ishte kimia këtë javë? Me që patëm komente radhën e kaluar për çështën e funksionimit të dyshesh, këtë javë si ishte? Se di se si dhe vlerësoj juria, dhe me thëmë, po është shumë emocionuse njërë të qovësh vetën e kanë kur s'ke asë eksperiencë. Besoj se kimia ishte mirë. Funksionua këtë herë? Pastaj performanca, nuk e di, mbetet për tu vlerësoj. Nadja, ty si të duke kimia e Kristit dhe Katerinës? Mirë? Unë dhe vazhdoj të kemë akoma mendimin që kimia është individuale, se si jemi partnerin, se aktorit mund t'jepet edhe një send që nuk ka frym, edhe aji do t'a bëj pjesë të vetën. Edhe ajo është qelë si suksesit një aktori se si e bën atë gjë. Kështu që Kristi mos të justifiko kotë? Dili, bëj balë. Me bakësja. Doja t'a përgëzoja Kristin, sepse ka lëvizur nga rada e parë, nga era e parë, ka lëvizur që tek marrëdhënia me objektin, mënyra se si komunikoi ndërkohë që po dridhte cigaren edhe po arrinte të dialogonte me vajzën. Pra, ishte veprimi vërtet, ishte ngarkesën e duhur emocionale, por tek pjesa e dytë filloi pastaj loja. U zhveshe nga ajo dhe fillove të luaje diçka tjetër. Kur kjo marrëdhënie ne e dim shumë mirë që ti je vartës, nuk je mbi. Ëh? Nuk je mbi Mian. Gruaja e shefit. Është gruaja e shefit, je i varur, i ndërvarur më saktë. Dhe këtu fillove na bësh diçka tjetër. Ishte shumë sakt fillimi, shumë drejt, pastaj çdoi. Por dua të përgëzoj sepse vërtet ishte një hap shumë i mirë. Shumë faleminderit. Katerina, javën e kaluar u komentua pak fakti që nuk arriti ta gjeje vetëm plotësisht tek roli që t'u dha, ishte pak më komplikuar këtë javë. Kemi ndryshime? Këtë javë unë tani që e pash të klipi nuk e di pse, po u bëra me djersë të ftohta nga sikleti. Isha kështu sëmura vesh. E pash, ndërkohë që e shihe reagoje vazhdimisht. Çfarë nuk shkoi? Është çuditshme kur shihni veten në ekran. Përveç kësaj, po më duk sikur kisha bër pak lëvizje më shumë të kokës se ç'duhej, po lëvizja pak më tepër ndoshta duhet kisha luajtur më shumë vetëm me pjesën e shikimit. Por që mirë, edhe me Mia nuk është se afrohem shumë në karakter se si jam gruaja e një bosi. Po ndjeve pak më komod në mënyrën se si funksionon KinoStar, xhirimet e këto se shanse për ta provuar. Po, pikërisht, ja. E bëra me Mian. Herion, si të zhdukur? Personalisht më pëlqeu çifti. Ishte ndërtuar një figurë artistike shumë e bukur, ishte jashtë vetes, thonë, madje unë nuk njohta, po shikoja rreth rrodull. Faleminderit. Ishte vajza që luajt. Zërin e kishte plot, syrin e kishte plot. Me veprim, dhe kishe një shkëllqim sy që e afroj u më thërmën, që ofse po themi që duhet i afrojme i pak karakterve të filmit, ishe shumë afrën për qeve. Kristi,
je si thuash në qetësinë tënde, edhe në qetësinë e karakterit. Më pëlqen, je aktor apo si aktor? Si jo, është eksperienca parë. Eksperienca parë, ha? Do të thonë aktrimi nuk është se e studion në shkollë, kjo është diçka që më për hobi. Më pëlqen, vetëm gjë që shoh ke Kristi është mbas ajo ekspresioni i fytyrës. Ne në aktrim për shkak të bëjmë ushtrime fytyre që të jemi më ekspresivi. Bën ti ato? Po. Ë, në mëngjes ta provojmë çikrisin. Para programit. Ta provojmë çikrisin mbas se do të përmirësoj aktrimin. Ë, ushtrimet. Çfarë duhet bëj Erjan? Çfarë mimikësh duhet bëj? Për shembull, ja, ushtrimet e fytyrës do të nisin po zëmë buzët. Ushtrimet artikulative. Do të ngrenjë se buzën, ngrecepën e buzës tjetër një në ul, për shembull. Kështu, do mimitosh mua. Pas kam zënë trysh. Po, edhe më shumë, prova. Jemi, pa frikë. Kristi, ne kemi stomatolog? Jo. Merron që nga këtë punë. Nuk shkojnë. Tjetra, okay. Po syt vetllat, i bën vetllat? Okay. Shumë bukur. Po veshët? Bravo, bravo. Po i provoja dhe unë tani. Të gjithë. Të gjithë. Ha? Elvis. Ah. Edhe mundë, bravo. Tani u bëra aktor, bravo, mbaroi. Ja, kaq ishte. Kaq ishte. Kaq ishte, thjesht shumë. U ngrit, skena filloj të ngrihet. Mezi po pres shoh çiftin e tret. Karikojmë situatën. Vazhdojmë me dyshen e radhës. Kemi Evin edhe Denin këtu. Evin nga ana tjetër, përballë njëri tjetrit, ju kemi larguar megjithatë më afër se kur ju kemi në këtë klip. Ndjekim. Hajde, Deni, ku i ku kjo ma burë? Bo, më shmeni. Martin dhe Luis, kola me vanilje, faleminderit. Ah, yummy. Mund të përbëj pakatë milkshake? Pa tjetër. Dua të di se çfarë shije ka një milkshake 5 dollarësh. Mund përdorësh pipën time, s'kam baktere. Do shta kam unë. Jam mësuar me bakteret. Në rregull. Wow. Që ka milkshake shumë i mirë. Pash. Nuk e di nëse ja vlen për 5 dollar, por shumë mirë. A nuk e urren? Dhe urren çfarë? Heshtin që të vënë siklet. Pse njerëzit duhet të flasin budalliqe, thjesht për të ndjerë rehat? Nuk e di, por goxha pyetje. Atëherë e di që ke njohur dikë vërtet veçantë, që thjesht mund ta qepësh për një sekond dhe të shijosh heshtin me të. Nuk e di, por mos më ndje keq, nëse apo jemi njohur. E di çfarë do bëjmë? Unë do shkoj në banjë të pudros pak hundën, ndërkohë ti do rish këtu dhe do mendosh se çfarë do thuash. Në rregull, do të mendohem. Shumë. Deni, po ku je më buri dheut? Jam pikërisht këtu, Çekini është pikërisht këtu në Kinostar me bukurosen aty yllin vet Evin, që sa po e pam. Lëri këto filma ti, ku shdukesh e nxjerime? Aty diku isha vërdalna që kisha pak, më duket 3 vite pa i drejtuar flokët, edhe pas i drejtova isha fiksuar dhe isha... Shkojmë pas syrë shifje vetën të ne. A jam okej, a jam regull. Po që ishte në regull, ishte në regull. Evi, ta të jamar një copës pjese juris,
mua më ke pëlqyer shumë, te skena me lule shtyllën. Po ky djal ç'bënte? Shikon, shikon ta asgjë, ziu, s'bënte. Unë isha një kamerë e dytë aty. Edhe thjesht isha fokusuar. Po, edhe thjesht isha, okay. Nëse se s'ka mam do ta provoj atë një çik. Do jepte veten ai un, gruaja e shefit aty. Kresht reagon të dot. Em nga lule shtrydhje. Si të hypi një dëshirë për të qenë ti një lule shtrydhje. Ne mund hypi duke e pa. Do të thënë mund ta shikoj lule shtrydhje dhe ishte kështu. Dua të jemi lule shtrydhje tani tek Evi. Barge mikrofonin. Ne se dola pak kështu si. Ne çunat backstage. Po. Kemi një tregoja, tregoja. Fushat të re, hashtag edhe unë jam lule shtrydhë. Shpresoj që të ketë rezultat. Po ju da kishet marrë në i lule shtrydhë sot? Ta mbani me i thash. Unë i thash, po nuk të ishim vetë. Evi, ke marrë në lule shtrydhë? Jo pra, i thash, ma jepni, po s'ma realizuar. Tërës tërë do marrë në një kile aty. Po. Jori, si më dukur. Me një Jepi Rozi. Okej. Marrëdhënia me objektin e realizuar më së miri. Bravo. E merituar, sigurisht. Jo, ishte vërtet një atmosferë këndshme. Filloi të kishte marrje dhënie, por deri në një pikë e cila u kthye në qëllim në vetvete, do ta quaja Evi. Pra, vërtet filloi për një arsye, pra kishe një qëllim pse po e bëje atë, pse e provokove, që tek pije me pipin tim, ndjerë. Pra lexoi monologu i brendshëm, lexoi qëllimi që ti kishe kundrejt ti, por pastaj u kthye në qëllim në vetvete. Nuk e arriti qëllimin skena. Unë them që Evi, në qovë se ka përshumë një skenë, ka disa pika ku bazohet dhe mbajnë mëndë. Skene jo dhe me lulleshtrydhe do mbajt më. Po, do mbajt. I ndori lulleshtrydhe se dhe i cep të vogën, në këtë një dole e jo, po. Bravo, ja ndore. Si ke bërë, ke bërë prova vetat e si, me lulleshtrydhe me qaj? Jo, jo, ishte konkrete qastit aty se e momentit e improvizor, bravo. Po ide aqë, du më dhe lezet lulleshtrydhe sa... E zgjate. E ta imaginosh që Mia, do me thënë Uma, ka pas që shi, ndërko që ajo tashmë soli versionin e vetë me lule shtrydhe. Pa. Deni, ti atë milk shake më the e mirë, po më s'pash ta provoje. Jo, e provova. E provoje vërtet? Po, po, po. E provoje, po kishte frik batutën, do në të thoshte batutën. Ta dishte që a ishte mbrapa ti milk shake. E kam fjallin ke shi e brënda, e the batutën. Po nuk e ndjeve, si që ndjeve e lule shtrydhen, ti nuk ndjeve. Dhe aty filloj rëdzimi dhe jo vërtetësia në skenë aktrim. Sepse ty dhe ta kështë ndjerë, po ajsa ndjerë e lulleshtrydhe. Pra, në këtë skenë, neve nuk themi shien e lulleshtrydhes apo shien e milkshake-ut, po themi shien e këtyre dyve karaktereve që po lidhen me njëri tjetërn. Edhe jo ishte më kërësoa që do dilte. Ti e ishen qik, si thuash, i ftohti kursyer dhe më tepër në vetën tënde. Kurse Evi u përpoj shumë mirë, dhe më pëlqeu, si thash, për mua në mendje do ngelet ajo skena e thithës së shtytës. Do i them shoqes time, do i blej çfarë shtytë, do them praktikoj. Ishte shumë e bukur si e. Faleminderit. Bravo. Tani skena më e bukur, skena e banjës, si shkojnë në banjo dhe që pudrosin hundën, se kemi xhiruar skenën fare. E kemi xhiruar gjithë hundën me radh. Po po. E kemi xhiruar skenën. Po po, të xhiruar të gjitha me radh. Është të xhiruar të gjitha. Tani do shohim, më duket se kush vërtet pudros hundët dhe kush bën sikur pudros hundët. Dhe po në fakt e kemi të rëgjiruar këtë pjesë, kështu që s'po japim pas publicitet të me që nga kërkoj dhe Erjoni, e ndjekim tani. Qojmë si a kanë dajnë bangotat. Që mori. Me lezetë. Kërë të pudrosi hunden, do tha jo. Ma në ta këshim bërë dhe quna, të shikonim dhe quna. Quna rada, herë tjetër rada jo. Herës tjetër, do pudrosi mi qikë. Ka vërë një film special për ju. Se do da bërë në skarë për ju. Si ju druk jo. Kush ishte më e zonja? Po komente do i bëjmë tani, apo mbas pëshim? Po tani, tani. Tani direkte? Direkt. Mbas buke. Ishte tre kategori gocësh. Sa që vërtet e këshim provu.
Ca që vërtet se kishin provu, po boni sigur e kishin provu. Dhe ca që e kishin provu, po boni sigur se kishin provu. Tani ato nuk i zbuloj, le t'i zbuloj spektatorët, se mund s'mam bazë. Po, me ka që e lem komente. Do marrë në si kej, ishtë parë për mu, më jetë një leje. E ka lëmë të me pak umarë, pa tjetër. Këshu i sprovojmë aktorët tanë, në të shfarë dëlloj skene, nëse ja dalin do të mbana apo jo që të realizojnë. Ne do të shkëputëmi prej vërteti këte herë në publicitet, për para se të shkëmi publicitet, që prej datës 8 tetor, kështu që prej fillimit të kësaj jave, ne kemi parë në ekranin e Top Channel serialin Më të ri, një prodhim nga më të shiturin në botë edhe në Europë, një prodhim hit i Netflixit. Grand Hotel është seriali më i ri që ju do të keni mundësi ta ndiqni çdo ditë nga e hëna, në të shtu në orën 16:00 në ekranin e Top Channel, kështu që mos e humbisni. Shkojmë në publicitet. Materialet të tjera për transmituar për ju, historia e Pulp Fiction në variantin Kino Star vazhdon dhe të radhës janë Marini dhe Ornella. Ndjekim. Nuk është bukur të kthesh nga banja dhe të gjesh ushqimin që po të pret? Dhe pse jemi me fat që na i solli? Që s'mendon kaq për gjithë zgjuar a jep? Po. E mendove çfarë do të thuash? Në fakt kam menduar. Por sidoqoftë, mua më dukesh person shumë i këndshëm dhe nuk dua të të ofendoj. Kjo nuk duket si fraza e zakonshme mërzitshme që thuhet thjesht për të bërë muhabet. Ti e ke diçka për të thënë? Po. Po, kam. Kam. Por duhet të premtosh që nuk do të ofendohesh. E pamundur. Nuk mund të premtoj diçka të tillë. Unë nuk e di se çfarë ti do të më thuash. Ti mund të thuash çfarë do duash dhe unë sërish nuk vendohem pa patur ti faj. Dhe ja ku e theva premtimin. E di çfarë? Më mirë harrojmë fare. Jo, jo. Të përpiqesh të harrosh diçka është po aq intriguese sa të ushtrosh një veprim pa dobi. Edhe ky është i fakt. Përveç kësaj, a nuk është më intriguese kur nuk ke leje? Ok. Në rregull. Në rregull. Ornella dhe Marin, jeni të pozicionuar dhe pranë njëri tjetrit, si ishte marrëdhënia juaj. A, Marin, po e mirë me të mira? Po, mirë me të mira, po unë akoma më duket si kur jemi në rol dhe Marin është akoma në atë ndrojtën e vetë, se mu se ndohë diçka, dhe shpran grua se bam gangsterit, shefit e vetë. Po, dhe akoma më duke së kur është në rol, sepse është futur aqë shumë se e në atë rolin, sa që... Jo, me të vërtet këtë jave shiova, me të vërtet këtë jave shiova, sepse ju dedikova edhe më shumë punës e javën e parë, sepse java parë ishte dhe prezent, në thëmë, java e parë e sfidës, dhe tani e dim më shumë rëndësine këtyre sfidave. U kritikove dhe pak edhe nga gocat, që mosha jote vogël i ka penguar pak në pjesën e skenës së flirtit që kishin, megjithatë ai përgjuan live të gjitha gocat. Unë mendoj që kjo ka rënë fare. Unë tani ky jam, kaq jam, pëlqeni s'pëlqeni, unë kështu do të vazhdoj. Nuk mendoj që ka rënë. Jo, ai tha. Jo, nuk mendoj që ka rëndësi mosha jote, s'ka fare rëndësi, mendoj që edhe unë përdor si argument mendimi im. E drejtë. Mjafto mos të kapë ligji, tjera ti me unë jam brenda çdo kriteri të
vën që më përpara dhe mendoj se gara është e njëjtë. Si në moshën time, si në moshën e tjerëve, besoj se të gjithë jemi të barabartë dhe mund të luajmë rolet të moshave të ndryshme. Siç edhe Nea javës që kaloi luajti një rol të një njeriu që ishte në më të madh moshë. Në moshën rreth 50 vjeç dhe nuk do të thotë gjë për mendimin. Nëse pra, prandaj jemi këtu me bër role të ndryshme, s'ka rëndësi fare, prandaj po thënë mosha. Marin ti po shijoj rolin vërtet, se të pashë e madje po shijoj edhe sandviçin që apo haje, po kryoj edhe dhoma. E këshillon për duke. Kisha bërë një proces 24 orë shpangrën, që kur të futesh anë rolin, ta ndjeja dhe të copë në vogët që kishtë të ngetë pas një minusë. Mendova që atë presion që kisha, do thënë që kishte karakteri vetë, ta shpreja, do thënë, mos të nxirrja për ball mjas dhe ta shpreja tek e ngrëna. Pa harrove një gjë, që ai kishte bërë diçka, çka kishte bërë? Kishte bërë një tip droge, një gjë, kishte bërë po. Dhe plusi kishte emocionin që donte të lidhej me umën, me femrën, domethënë skena ishte vazhdimsi. Çfarë kuptove nga xhirimet, sepse ti ishe në xhirime dhe e morë vesh si xhirohet një film. Pra një film nuk u gjirua me një kamerë, gjiroj me skena plane dhe kundra plane. Qa ishte më rëndësishme ke plane dhe kundra plane? Qa kuptove që aktori duhet bëj? Që të ruaj qëfar? Të ruaj karakterin, gjendjen emocionale. Tjetër real. Pra, oke, të ruaj vazhdimësia. Pra, edhe kur je në kundrat, kur ti je në kundra plan, dhe kemi partnerin që është në plan të par, ti duhet të ruaj vazhdimësin, po të njëtë njëta për sërisës. Ishe mirë, reagimet e tua ishin mirë, si që thash, ishit të lishëm, po ishit vetja juaj, nuk ishit aq shumë në karakter, sa ishin të tjerët për para jush. Rozi, Ornella është votuar si më e mira javën e shkuar. Do thoja për Ornellën, qëfar pate Ornella, qëfar pate, pse e shumë fishove dozën, ne pikërisht për këtë përvërtetësin, ta nga botën dhe tjetër. Po, pra, filloj ta luante overacting, do thoshte Erioni, ishte shumë, ishte e pa besuar, Rethana, ishte një loj në vetë vete. Por nisa, edhe kjo ju bëri që të mos... Jo se mija, për arsi se bën atë është prapë shumë relaksuar. Ana jashtë, e luan të një qikë, kështu që unë do të thoja që kësaj rade, duket se nuk të bën mirë ato fjalet e mira. Duhet kemi kujdes. Duhet kemi kujdes, pra ne duhet i marim si... Si shtys për të ecur më përpara dhe jo për të shkuar më mbrapa. Unë që u kritikova erdha me energji të reja këtë javë, të ndoha më shumë. Jo, mua më përqen që ju përqen vetja juve. Jo. Mos ma merë një përkeqen. Jo, fare. Në vazhdojti. Do të kemë pasqyrë që ta shikoj dhe ta përqenë. Ne në teatër ne themi që kur fillon nga përqen vetja, fillim sa i mirë jam. A, po, jo, nuk imi në personajin e narcisit, jo. Me qëtësi, me dozat vogla, edhe që i finë për vetën. Komenti juris ka shumë rëndësi, kështu që duhet të merën e parasysh, duhet të merën e ashtu si që ju vjen, njot të transformoni rrugës, janë këshila shumë interesantë që duhet të diqni. Ne do të shkojmë me qiftin e dytë, këtër kemi Olimpian dhe Enean. Gati dyshja, qini vetën? Pa tjetër, shumë gati. E në djekim. Besoj e gjeti të për qërë do flasim, apo jo? Okej. Kjo është pyetja. Shmendim këti për atë që i ndodhi Antuani. Kush është Antuani? A i që ranga dritarja? Kjo është një mënyrë të thënë. Një mënyrë tjetër është që e hodhën. Një mënyrë tjetër është që e hodhi Marceli, edhe një tjetër është që e hodhi Marceli për shkakun tënë. Kushtë ta tha? Ata? Mos ki turp, Vincent, qatë tjetër të kanë thënë? Kjam i turp, shumë një. Ata... Mos përfshin të gjëhet fjallin që fillon me që? Jo. Ata thanë vetëm që Antuani të bëri ty një masaj këmbësh. Dhe? Vetëm ka që azim të... Pra ti po mësua që ke dëgjuar që Marcelo si holitoni nga dritarja, sepse
Më bëri mua një masazh këmbësh. Te ti e beson? Më duke arsyeshme në momentin e parë që dëgjova. Marcellus që hedh tonin nga dritarja katit 4 sepse më fërkoi mua këmbët të duket ty arsyeshme? Ajo, jo, është e tepërt, po që kjo zot thotë që s'ka ndodhur. Sepse e di që Marcellus të mbron shumë. Një burr që është protektiv ndaj gruas së tij është një gjë. Një burr që pothuajse vrau dikë tjetër se ky i fundit i preku këmbët gruas së tij, është totalisht diçka tjetër. E çfarë ka ndodhur? E vetmja gjë që më ka prekur mua ndonjëherë Antoine është dora, kur ma ka dhënë në dasmën time. Vërtet. E vërteta është që askush nuk e di pse Marcellusi e hodhi Tonin nga dritarja, përveç Marcellusit dhe Tonit. Po kështu është kur mblidheni bashkë ju çunat e Marcellusit dhe jeni më keq se gratë. Kese grat. Olimpia dhe Enea. Mua mra dy herë rresh të bëj grua në një mafiozi. Nuk e di, po ma ndjellni ju këtë, apo si është puna me ju? Ti kujdes kur del nga studio, kjo është se nuk i dihet. Na nuk i dihet që mund do të rrugës. Edhe ne aktorët do të kemi kujdes që luajmë edhe. Si pra vetëm je? Emisioni me Titin nuk të solli asgjë? Jo, jo, nuk ma kishte sjell ajo, domethënë. Nuk kam nevojë për një emision. E ne ti ke aktruar edhe me Olimpian dhe me Katerinën, jeni votuar si dyshja më pak e para fundit nga ata më të 100, ta quaj kështu javën e kaluar. Ke aktruar edhe me Olimpian që hyn tek amatorët në pjesën e aktrimit aspirante dhe tek Katerina e cila është aktore profesioniste. Ti me kë u ndjeve më mirë? Në thëmë drejtën, se era dhe unë dhja ma mirë me Olimpien, pavarësisht që do të ishte, më falë. E, ka përgjim një. Ore, kjo që nga është mashtru e sfarë. Po, ti parë të filonin me... Po, pritë prasë po, the mendimin tim, pas të e mbaj. Lërë të mbaroj, lërë të mbaroj, s'ka përble. Ishte vërtet që Olimpia pati gogja për mirësim, në thënë, si e kisha menduar unë, ose si e kisha parë deri javët e para, po që sigurisht patëm dhe vështirësit tonë, pa tjetër, kuptohet, sepse tjetër gjuhë... Dhe me të mes të dyjave të zjedhë... Ajo ka tjetër temperament, unë më i thoshja, shiko se du të fokusohemi për këtë që Tarantino është këtu. Jo, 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 ti se një Tarantino. O, grinë, dhe në fakt të kjo reflektoj qikë, sepse ti ishe qikë too classic për Tarantinon, unë do të ishe pak më kokrisëm për Tarantinon. Unë mendoj thjesht që e nea është më shtrues, leqa. Opse, ka bërë komente? Jo, jo, para se të fillonim herë në kaluar, u shprej që jam shumë i lumtur thaj që jam me Katerinën, edhe në ndërkohë edhe kur mbarua madje sa që kishte kaluar shumë mirë. Thjesht ishte çik gango shqiptar dhe jo aq gango sensitive, siç është Vincent, thjesht he's quite sensitive, edhe përveç se ishte edhe i mallosur, duhet ta jepje çik më shumë. Olimpia, ti të duk më mirë Enea këtë herë me ty, mendon se do të marr më shumë pikë se javën e kaluar? Unë mendoj që këtë herë ishte definitivisht, unë kisha kritika për ty herën e kaluar, kurse tani kritika ime është minimale me herën e kaluar. Nuk po them që ndikova unë, mbas është roli, I don't know. Hajde më ngri, ngri kolegun që të ngri veten, e po. Jo, jo. Ndërsill është kjo punë tani çfarë të bëjmë? Sigurisht. Nëse unë kisha hallin tim. Frima që kriua ishte pozitive. Mbi problemet. E kishim shumë qejf të dy. Që kur dolëm me diskutu, e kishim shumë qejf. Unë e kisha me merak, sepse është një karakter që unë e dua të merresi shumë. E kam parë filmin mbi 15 herë, mund të them. Dhe isha gjithkohë, mos e thuaj, mos e turpo veten, dhe dy herë kishte parë. Dhe isha gjithkohës në dualizmin që a duhet ta bëj Mian brenda atyre elementeve që ka ajo apo duhet të jap qikë më tepër si Olimpia, të bëj një Olimpia mia, ku di unë, diqa e tilë. Dhe kjo ishte ajo që më shqetëson dhe dhe e kisha shumë e rakë të shikojë tani se sa e kisha si qëllimi ishte të të mesmen. Unë zgjodha Olimpian mbi Katerinën. Pas kam bërë punë të mirë, po duan. Jo, unë them të, unë them lëm gjurita gjykoj. Mua në fillim më duke pak më lastruar se sa duaj në fillim, domethënë, pastaj më duk sikur ishe më mia, se në fillim më duk sikur ishe pak më Olimpia. Jo më Olimpia se s'mund ta them atë, po më
Ose mendoj thjesht që ne ato të bëjë një titull tjetër kësaj jave, meqense e Kristi e bëri herën e parë. Por djalë do të hedhë më të vërtet nga dritarja, kështu si keni nisur. By the way, përdora të njëjtën fjalë që thashë, ma ke mbajt mend herën e kaluar ti? Ua, shpela jote. E ne dy tre herë kaluar tani ti. Okej. Jo, seriozisht, do të thonë ne se nuk e mbajmë mend për zë, s'kam as mend. Me gjithë të qeshur edhe këtë. Thjesht as qeshur me ngjeshur po. Aha. S'ka gjë, mendoj që ne atë arritëllimi do e marrë një titull shumë të vogël, por është se disa do e mbash deri javës tjetër. Shpresoj që ti jesh prapë me tjetën energji. Sigurisht. Unë do që na përgëzoni për lukun, ha. Ishim çifti më Vincent dhe Mia. Come on. Ja të lajua. Kjo kam një koment, ndoshta një si tip pyetje. Në fakt, që Katerina edhe Olimpia derisa pam vendosën një parukë dhe u munduan edhe Nadia më vonë, po. U munduan shumë që të ngjanin me figurën e Uma Thurman, siç ajo e solli Mian. Pyetja ime për Jurin, ndoshta edhe për për cilat? Tjerët është pikërisht që a nuk duhet ta sillni Mian ashtu siç ne e mendojmë apo Luku ishte kaq determinant? Do të thënë karakterin e bën thjesht ti afrohesh me pamja apo interpretimi? Kjo është? Ajo është diçka që të mundon. Duket si justifikim për ata që s'kishin bër Lukun. Jo, nuk më duket justifikim. Çiko, ne po bëjmë pop fiction, nuk është se po krijojmë diçka të re këtu. Për mendimin tim ma nuk më duket e nevojshme që u ka. Mirë, ty që s'ke mendoj se ajo nuk është e nevojshme sepse më ndihmoi më shumë ta sillja mia. Po thon që ka dy lloj aktorësh, ata që shkojnë ke roli dhe ata që e sillin rolin brenda vetes. Të dyja qëndrojnë, edhe nuk është asnjëra gabim. Ç'a duhet bëj aktori është që të dedikohet me vërtetësi në rolin që luan dhe brenda atyre rrethanave që janë caktuar. Ajo është vërtetësia dhe nëse i gjen veten duke shkuar ai ke roli, okay, krijoni figurë artistike. Po e njëjta gjë edhe sikur ta sjellë rolin brenda vetes dhe shfrytëzoi çfarë ka të tjetër. U mendoj që rolin brenda vetes e sjell përmes veprimi që bën aty. Pamja është një gjë, veprimi është diçka tjetër. Unë soha me pamje, veprimi mendoj nuk ishte si Mia, nuk ishte si Uma Thurman. Konkretisht më pëlqeu shumë loja jote. Pasi ishe, i kishe dyja, kishe dhe edhe Umën brenda vetës, po kishe edhe Olimpien. E pas kam arritu, më sen. E ke arritu. Më bani. Pra, ti kishe një proces që procesin e realizove. Dhe unë, sinqerisht, pash dhe syrin tënë, sepse ne njemi bashkë dhe kemi punuar, po pash edhe syrin e Umës, e kupton dhe vërtetësinë. Ishte me lente, by the way. Nuk mendoj që duhet të themi Uma. Isha kujdes për detajet. Faleminderit. Edhe çka më pëlqeu ishte zhdërvjetësia jote në të folur, mënyra se si hodhe batutën, veprimi që kishe, konkretësia dhe ngrohtësia që tregove ndaj partnerit tënd Vincent nga Saranda. Sërënda. I ditë çik dialekti, nuk e hiqte dot dialektin. Puna e dedikimit të aktorit në një rol. Them diçka për këtë çift, vërtet kishin ndihej raporti shumë i sakt, sepse kuptohej marrëdhënia çfarë cili ishte dominues. Kemi punuar shumë me këtë. Pikërisht. Dukej, vetëm që dëgjova se e dëgjova sepse ishte një nga këshillat kryesorë që më thoshte Olimpia me ty. Parukja vërtet ishte ndimes për të futur ti tek prapër nga një detaj i jashtëm ne shkojmë brenda rolit. Filloi duke të penguar dhe pastaj u harrua. Kjo është shumë pozitive, u harrua. Pra u asimilua dhe ti fillove të veprosh. Në çastin që u zhvendos vëmendja nga flokët, nga parukja, se parukja është shumë e vështirë. Nuk është e lehtë, derisa të bëhet. Sidomos kjo njerëz që ishte e keqe fare. Dhe në fund të prerve. Ja është si që duhet të kuptohet. Skandal mores. Parukja të nxjerr vështirësi. Dhe ti e kalove këtë vështirësi që do të thotë ti arrite të lidhesh me partnerin, pra filloi syri të rëmbej dhe Enea arriti ta përballoj. Ne u përgëzojmë. Pik plus edhe nga Rozi edhe nga Herioni. Vazhdojmë me të fundit, jo më pak rëndësishme, them të fundit sepse kam fjalën për Nadian, e cila interpreton sërish me Enean. Dhe ta shohim dhe Enean këtë fjalë të mirë, do i vlen edhe për këtë. Të rrafë ne kemi pikë. E ndjekim.
Zonja dhe zotrin, erdi qasti që të gjithë po pristim. Konkursi me fan botrore Twistit i Jack Rabbit Slims është gati që të filloj. Cili do tjetë qift yn me fat? Cili do tjetë konkurentët që do të fitojnë çmimin ton të famshëm? Jemi këtu. Duat kërcej. Jo, jo. Besoj që Marcellus, im shoq, bos yt, të tha të më nxjerrësh jashtë dhe të bëjmë çfarë të dua unë. Dhe unë dua të kërcej dhe dua trofe. Që kështu, kërcej mirë. Dhe mirë presim, pra pa unë burko të dy konkurentët tanë. I ftojmë që të ngjiten në skenë. Zonjush, si quhet? Mia Wallace. Dhe si quhet shoku juaj? Vincent Vega. Shumë mirë pra, le të fillojmë pa humbur më as edhe një minutë. Të shohim se çfarë dini të bëni vërtet. Kërcimin kundare, lëshuan vetën të gjithë, për shionin. Jena knaqë shumë, momenti e lëshuan vetën të gjithë. Ajo ka rëndësi. Dhe vetën për shionin. Shilimi ka qenë maksimum. Maksimal. Ti e ke shijuar do mos do se me dy gollë sa ke aktruar edhe i fute një të kërcyer, një tralalak. Duket dhe seriositeti im në punë që isha bërë qullë ndjerës aty, dukesha si pasqyrë, jo si person. E ma mirë të se qullë ndjerës ishim bërë, si më bërë edhe të në ti. Qullë se shef të gjithë e jam bërë qullë mu i farë. Do shta djerës ishim më shumë. Asë se ke i den sa farcoleta kam bërë të rrumër. Mirë që pas kene shuar që gjithë skenën e kërcimit, kështu do jetë kinostar, edhe me momente humori, edhe aktrim, pjesa profesionali pa diskutim ka shumë rëndësi, kështu që këthemi edhe tek Nadja, cila është e fundi, si kurse thamë, ka aktruar me Enea në sërish, si ishte Nadja këtë herë, votuar si pjesë dyshës më pak të mirë javën e shkuar?
Ashtu? Nadia ishte Nadia ishte më pak. Nadia ishte shumë e mirë ke këtu ke kjo pjesë më pëlqeu se kishte një afërsi natyrale me Umën. Po, po, unë do thoja Nadia. Që nuk i lexova Nadias atë mendimin që i lindi, okay, ne do kërcejmë, jemi ne. Pra kemi nevojë për atë monolog të brendshëm. Ajo nuk të lexua, pra e di e ti që ti do ishe. Kur e dim tekstin, e dim tekstin, këtë nuk duhet ta shfaqim. Megjithatë, Nadia për mua ishte më afër nga të gjithë vajzat e tjera me karakterin natyrshëm, pa u impostuar. Kësaj radhe kam shijuar shumë sfidën, e kam shijuar shumë dhe Mian, më zhduku shumë sfidues edhe me zi prisa ta shija veten time se si do e realizoja, edhe nuk e di se sa e kam realizuar, po jam u duar që të sjell edhe veten time, po edhe bashkë me Mian. Vlerësimin e jurisë ke marrë, është momenti, vetëm pas pak të marrim dhe gjykimin, kush ka qënë Mia më e mirë edhe Vincent më e mirë, një pyetje kam për Enean të fundit fare, të mban tani të zgjedhësh mes Nadias dhe Olimpias? Dhe mi ben shumë, po. Jese si prapë Olimpia të zgjedhëm. Ne atë kaluam shumë ko. Goca, më prini tikat javës që vjen, kini kujdes të djalë. Kaluam bukur. Ok, e lajmi po. Kam kalu me Nadia shumë bukur, ishte baby Mia. U isha mama Mia. Kështu quheshim. Momenti për Jurin, kush ka qenë Mia më e mirë dhe Mia më e keqe? Kemi drum roll të brrrr. Më e keqe. Më pak e Mia më të mirë. Kjo ju jeni gjithë shkëlqyer, se këtu jemi një show që është një show fantastik i realizuar. Do me dhe më së mirë, unë s'kam parë një gjithë tjilë, asë në Ameriku kam qënë. Hajde, mos e shëqërës, shumë tani i shumë aktorit. Po, shumë, tani duhet caktoj mi. E keni këtu ju atë stilin këtu, three strikes out? Me të tuaj direkt se na plasë shpirtin. Three strikes out, do me thëmë, tre herë me i keqi, eliminohet. Do kemi dhe eliminime. Sepse kjo është një sfit, pra, është një sfit. Sa do që të nëmbetet qefi, këtu është një sfit. Dhe gjithë duhet mundohemi shumë për të ruajtur atë karigen. Sepse mund të vitë dikush tjetër të zërë. Të rezikuar do t'jenë vazhdimish, për është vetëm për t'ju dhënë kanë e mjaftushme që ne t'i njojmë, publiku t'i njojmë, ju t'i njini dhe ku mund të shkojnë dhe t'as provojnë vetën a i sa duhet, për shumë shpejt do t'kemi sfida që do t'qojnë edhe drejt eliminimit. Mia më pak e arirë. Që në diçka në dorë, o zotë i ma falenderit, e gjithë dhe nështarë, mi që vërë një komandantë. Erion, bolë ju shmange për gjigjes. Mia më e mirë, po e them Pushja doli më shumë. Mia më e realizuar, mendojmë që është Olimpia. Olimpia! Thank you! Thank you! Së beshojnë se me kuat që nga kritikat apo vrejtjet që ne bëm, që ajo ishte më e realizuar. Dhe më pak e arira, Vincenti më e realizuar me gjithse, unë them që kërkom punë dhe zdueti rritet tunda, të shkojti rritet tunda për pjetë, është Enea. Fati jo t'ishe që ishe në dy pjesë. E fitove ke e para, ke e dy, ta ishe cop-cop. Dhe momenti më i vështirë. Momenti më i dhimshëm, i ka unë tiki që në bagë. Jo, hajde. Mos i ikë përgjësive. Ja morëm dorën, zdo zëvëndsojmë një horim qdo javë, shpetë ullu të këvëndu i që përjeshëm dhe mos e lëshëm më atë karike. Se mu është e rapar që vikë. Fare. Ka një senu më një halë. Kush duhet dorën vetë, kush ishte më keqë? Kush duhet të punoj më fort për javën që vjenë? Të gjithë duhet punoj më fort. Ornella ngriti dorën. Kush duhet punoj më fort? Është Ornella? Të gjithë. Mos i gjithë Ornella, duhet të nështë të fort, është në base ndodhi ajo, që e thash pak më përpara, që ti the, okej, që nga letë. Jo, nuk e mendoj se ishte ajo, por e mendoj se diçka të vërtet që nuk duhet japim veden tona ty dhe unë nuk dash veden tim. Jo, ishe mirë. Teatralikisht ishe mirë. Thjesht duhet t'jesh më... Ishte më shumë. Më e natyrshme për filmin, për kamerën. Kamera shumë intime. Shumë vërtet ke portreti jo dhe ke zirë, nuk ka nevoj të egzagjerosh, kaqë. Po ishe mirë, ishe mëj mirë atë këtjeve. Oke, Juria ka parë diçka shumë të mirë të këtytë, kam vlerësuar shumë javën e shkuar, kështu që kjo thjesht është një stimul për të të parë sërish si që ishte javën e parë, Arnella. Dhe shkojmë të këvinë, si të rdule më mirë. Prap, damë rovë.
Se presim a shef. Deni. Deni. Do ngrej njëri dorën nga çunat? Kush ndihet fajtor? Maskulli. Që duhet të punojmë më fort, drumroll. Që duhet të punojmë më fort, po prap. Ore ti, e morë ti të. Është. E ne. Deni. Urinë Deni. E punosh më fort. Si çmimi me Razer janë këto. Okej, Deni është mërzi të fare, ë? Jo. Fare. Përkundrazi është diçka që unë e marr edhe të ta sjell ty herës tjetër gjithë bashkë akoma më mirë. Bravo. Bravo, bravo. Ja ta shoj mirë. E hoqë pjesën më të vështirë herion, u bëre pjesë e programit zyrtarisht, ata festojnë pak ardhen tënde ashtu siç duhet. Si do bëj me koreografi? Shpejt. Me kërcim. Shpejt të kërcim. Ta provoj edhe unë atë kërcimin. Jam shumë dakord. Do provoj. Hajde, se na duhet ndim. Kush kërcen këtë do ta ranë këtë shkopë. Po, jo, si mi kështu të dhumshën. Herion, do na udhëheqësh ti? Hajde. Tani, mos haroni lëvizjet. Ju e dini koreografin.